Mirëmëngjesi nga tregu i gjelbërt i Prishtinës, edhe sot falë Zotit nuk ka ra brim, edhe njerëzit kanë mundësi me ble, mi shfrytëzu rastin mi shty të shit, pa edhe bujqit, ju lehtësoni pasi ata kanë mundësinë me vjel speca. Këtu jem te Fatmir Halabaku, një tregtar, pa dihet, mjaft i mirë, edhe merr mallin të mirë. Fatmir, apo blen? Shumë. Shumë, mani, sa pishe to? 3 euro 5. 3 euro. Karota 3 euro 5 kjellë. Karota që nga Travecit. Po. Se ky është emni i komandantit Xhelal Hajdës Tonit, heroit. Ky e Toni kur kanë bërë aty. Zharanët ala pe majnë frontin. Hala frontin 2 e gjys. 2 e gjys. Lule lakrat Sa do orë pak më shtrejt 80 cent. 80 cent. Trangujt po ankohen kanë një çmim, po në t'i përzin, në t'i kombinojnë, ju bjen ma lirë. Ju bjen pak ma lirë. Po. 6 euro these. 6 euro, a mirë se ka shtrejt. Së bor ka 2 euro gjys. Po ja pas ke fitë. Oferta bom bom. Oferta bum bum që edhe spec kajvarit, kursi gjaku me 13 deri në 15 euro i marrin, ha? Po, pe 15 deri në 13 mujna. Edhe domate, paske. Këto i ha ma fort unë, më pëlqen. gjelbër, Po, ka sa? 70 cent i 70 ki. cent. Që së mborë ka e mirë. A, që së mborë ka qenë ka mirë. Nga ka ardhë kjo? Kjo orë nga Suareka. Se ronda e besim drejtës. A, vesh suksese. Lakra ka ronë çmima, si Po janë rosë, si vjetë lirë. Po, Lakra, si vjetë. Tani, vesh suksese. Sot është ditë e diell. I ftojmë blerësit, malli vjen tazër. Mësuni tani u prish malli, se kur se bleni, normal prishet.